Kandidatja për deputete në qarkun e Shkodrës, Greta Bardeli, premtoi se me ardhjen në pushtet të Partisë Demokratike pas zgjedhjeve të 25 prillit, Qeveria do ndërtojë rrugën e Dukagjinit. Ta fillojmë herë me rrugën, tuar rruga, pastaj vjen shkolla, vjen qendra shëndetësore e gjithë shërbimet e tjera. Sipas saj, rruga e re do shërbejë në kthimin e Alpeve në një pikë kyçe në zhvillimin e turizmit, duke lidhur tre njësi administrative. Unë kërkoj vetëm të keni besim të programi Partisë Demokratike, të qeverisja e cila pa tjetër këtë herë do tjetë edhe më shumë e vëmendshme për miksu ndryshimin e meritum krahinave tonë. Gjatë takimit, banorët e zonës shprehën shqetësim për infrastrukturën e cila sipas tyre deri tani ka kushtozuar jetesën dhe aktivitetin e biznesit, duke u bërë pengesë edhe për zhvillimin e turizmit.